Do e bëj një akrobatif do flutoraj. Shumë vlosh po ti. Kamilla. Na rrajte. Çaj. Po pa sikleti. Çe mori një. Gjuje. Kaçe. Kaçe. Zotri, silu si të duash. Sunt e jem test. Sot jam test për çam test sot. Test vëzigjes. Sot e jem test. Unë me harrova. Ja vë sohin të kuqen më dikje. Jo. Se ma vore të frikë. Ato gjatë fillojnë pesë gjezi të kuqen. Test vëzigjes dhe thash, leski nevojtë të sohin të kuqen. Hajde, ullë. Shko të bëjmë mas në kuqen. Sot të jem test, që flanë mirë, vazhdo me flanë, që jo... Ori, jenë Terezi, jenë metro apo jo? Jenë metro. Se më bënd dalë a vetë jam mërë burë. Aj, ha, që shko me masogin, së s'lo me fletit. Qarë sokë? Si kujti thonë sokë të verdhë? Po, mirë, qarë. Qka të duesh me? Sokë, në. Qka të duesh po? Me edhe mu një, gotë, kludëm. Ka ku vinë në këtë gjithë. Një lutë në shëmë. Urdo. Në dhe njëherë, kur ti peni pijet, mërni me vete, Gotë, ok, lau manë. Po, përsta është edhe jena ma shumë. Se edhe jena, ka të që shkutë. Po, njështë të bërë. Luk. Ska të një. Po, së kujdest. Për shpit, një se për sotë në vërë. Shumë ma mirë shumë. Kur buhemi. Të bërë zjarë. Shumë ma mirë shumë ma shumë vetë, ma luk. Po, pra. Unë e përta ma luft. Bëtërore, asë. Ma fajtë. Edhe Shqipë. Këtë të rritja futë në gjumit u lodhëm ta. U dërzuta. Në e nga të furë të vlasin, ku në grupi. Ku jam burë të shpisë? Ja ku i ke... Jam martuar zemra, nuk të marë. Këta u ke posë, këta burë. E njëve që fa? Se jam për burë të prejnë unë, ja. A më interesant në pesë. Që e tu ti të vërë. Ajo është e tjë. Dhe për dalin me ashtë. Kusha i gjatë? Ja pra, dhe mi banore që e kena pas. Aja është një pimi dalë. Ke klevisin, beqarë. Me gjumë, suara. Me gjumë! Shoja pa të sërë. Klevisi, ja, klevisi, sa shtipi. Bravo. Sa shtipi. Që një duhan? Sa shtipi. E në shtu që kanë dhe. A dhe do më najta shumë mua? Ja? Nga pra më në të. Së ngobë shumë. Oj nuse, një se erë. Zuar qifti. Ma e bërë qëtë malë. Na e në shumë qëtë malë. Mirë, na e në France with Benefits. Oj, ti shik. Këmet gri. Këmet gri. A, si të kalëzërë. Se nuk do grekun. Strategi e kam. Pa budalën që një. Që bre për të një palizë. Zohë. O, ki që? O, ti, se për palizë. Jam se kam tjerë. Eshe që kanarë. Krasë, po të kondë. Ja, se rëzështë të për palizë e kanë. Eshe që kanarë. Kje apo një? Jo, më thot mu t'japi cigare ty. Një pacet bërsh më po. Një pacet me dash. Apo bërnë makina të shë dhe të robat nesër? Taksera dhe unë gërdej, që dhe njëmë? Po dhe do të si dash i pacet. Por zëti, të po. Sa i ke? Li o grek ta një sëmë të rezi. Me 5 kishin arë, shumë pak për nisë. Mo, në marë vlopë që pjamë mërë. Jo, kam. Ja, jo, për nuk pishu mjo, ja. 2 i kam pa hamë dhe te, da me në gjoj mirë. Po prap dhëtë të mështë. Jo, po që që më mërë. Une avjeri jam mësumë, une rrafë që barabartë e dile. E honë e morte e mërkure e ejtë që 5 ditë. Më zga bëni me mblypë më cigare. Qika shpjotëm? Une me imunitatë. Plus ty,
Ty ta hash sot një paçet. Mua kjo e bashkë falënderoj shumë. Destën vjen edhe edhe këta. Te sa ti ty, ku më dit ku ti ty. Këtë Shtu që ti thet pram të nesra vin. Jo, nuk bash pram. Po shalloj pram. Po e fash pram të nesra, më sa dash të bëj. Shansa filloi dhe u. Kam ditë. O probleme, o probleme që më përshkuin më dhonë kushe, se më ka më shkuas me thonat. Strategia. Më kanë lomë bronë, pa gjëmë të shregullu në komplet, veç kam pasë seminarit drejta të brugit. Suada, mos grisot, se jemi në jam bërja në qodën të dhe në për jashta. Të marri për kau për krau për kembe, për jashta. Fatmirin e puna këtë dobja. Afër ku ishe ti? Kam e të ka për kombë. Ti aty e ke parë? Ja nis loja kështu më fort këta ka. Jo, s'kishe, mas ndrot i fetusa. Kam gjetë pa akoma kërvas, ke gjetë kërvas. Ti ti zonë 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 zonë. Vetëm kjo thashë gjeti për ty. Do. Shkoni çik bëj pa katë. Jo, jo, jo. Jo. Bravo. Nuk e kam thënë me femër asaj. Ja, ja, pastaj do thosh ti hyrën loj time. E ke gjithën ti dhe. Je tek fund. E do se do. Sekretar, o sekretar. Sta prof, sta fash për këtë. Edhe do lavë, do lavë, do lavë. O sekretar. Je i top sekretar. Pse se kupton, ka punësuar, po t'ka mbaru boja. Mi që mi që futë këto. Ta shdoni më ndak e mes që aty. Ja ma t'leta. Jo, me mami janë tej. O, zboj film, o, zboj sojale, e këm gota. Hajde, hajde. Tu pi ku t'dimit. Para këtë një majdo së sojale. Qak. Jo, jo, bra. Po, bra, po. Bjëndin. Bjëndin dhe e bane vete, ka një vete. Qita atje, dhe mund të... Qeshi qik shumë. Jena parë ndërë në kamë. Kiqe, kiqe, suar të qëtë matësën nga dhe. Aja matësën? Dhe, dhëllë, dhëllë, dhëllë. Atë komë kjo ty mas në kështë. Dhe bëjnë akrobatësif, dhe flotërë. Qysh mërë vloshë të ty? Qysh mërë? Qysh mërë? Qysh mërë? Në rajte? Qysh mërë? Qysh mërë? Jo, bajnë të rejnë, jo, kështu. Se je i bukri botës, i lezeti shpis. Sërshë në bashkimi dhe, në të majhëm, dhajtë. Tregom që atë kërkon, se të të fanë botën, tregom që atë domoj, mami. Bashkim burgi. Bashkim burgi. Fëllë pas. Kur do nami pazari i herë? Fëllë pas. Të djenën, ajo. I kontarës. Fjellëna, që të hapë në zërë? Ti si mi ti të sarë të tonës. Kur të zërë mishë nesër? Qa po nështë? Dy gola. Nja ke nga për të ashtë. Nesër ke në fazula. A jë përshinë usë jam. A ti do ftofte? Nja gjoshë të kishë bërë. Kërca të grosha të avjet. E kushë disa bukë me në bërë. Publiku, më shëni mesoshe, bini cigore. Ka mesaje! Hë daj, dhe ingim Gjermani, hë daj. Më fulli e rafë, më fulli e rafë, më fulli e rafë, më fulli e rafë, ka me kamera. Ikëm, ikëm. O sa mirë me qenë shqiptar, o e! O e! O sa mirë me qenë shqiptar, o e! O e! O sa mirë me qenë shqiptar, o e! O e! O sa mirë me qenë shqiptar, o e! O e! Ti e kona mi, gërë, më kërë, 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 më kër